E dhe shkam sa Vlerën do që më sa që atë në dhomë hajde ta bëj një pytje. Që ta? Sa edhe ty sa kur të kërë, sa i shok i jetë për lirimin. Sa a ki best friend, sa shumë në me lirimin jëmë lidhje që 4 vjetë. Ta shumë se krasë atë situatën të me të lirimit me ty e me o, Elbën. Sa shumë në ato, kam të dashur. Ta shumë jëmë lidhje që 4 vjetë. Tha jo, po, a ki edhe best friend? Ta shumë best friend do kam. Sipe, të lutem kontrolloj mikrofonin. Sa kam. Po është zotin, thuje. Ka, e i kam bërë bërë, ja i kam bërë bërë që se në zjeri për i gojës këto. A ka me bërë? Po. Me bërë, po, a ka nga mërë të vjetër, sigurt. Me sa ta, blerim, me sa ka, bujarë. A i përmeni, une, ti s'ki me bërë, une nëse ja që bëjt, ti i me s'fajt, vishë bëma me sy. Që, shumë, vishë shtu, ose ja. Jo. Po jo. Jo. Po, bukurash. Bukurash e ka, bukosh. Me bë e ka, me bë e ka. Do kalzon qika që me bë e ka, më ditë edhe në që e ka. Besart, besmer. O më bastoni se nuk ju të regaj, edhe në sash nuk ju të regaj. Ja. Se ka, e ka nuk. Nuk ka që mi thonë edhe nuk i a thamë. Po së ti, nësë ja thuj ati, thuna një. Ja, nuk e thamë kur kujti, kam thonë nësë mi thonë. Kalzon më ndër. Nuk i. Nuk e dham. Po ti ja ki më ma kalzu, ja së të një shoj. Unë e kishe ki munë është, u që shumë, pas në më shtu shumë për të. E? Qëra, pëshe se ka, e këmë ditë, se Vesa pa të kalzu. Ka thonë mërë vetë? Vesa dhe më ka kalzu, a e ka thonë vetë, po Vesa, Vesa në këmë njësë, se këmë një ato. Bëtë. Besartë, butërinë? Bëtë pas? Jo, e ka pak, e ka, se ka shumë tri, e ka si matë vjetër, diqysh. Buta. Besoj që ka si matë vjetër për që ato ka bërë. A përdin qysh? Se dhe është i rrugovës. E me ka shumë bukur. Besmera? Besart? Ja, shumë bukur e ka.